Bim, a u kënaqe? Ja thash unë. A u kënaqe? Nuk e thashë ato unë Po jo, me të kena aty ishte gabim dhe është gabim dhe duhet ta pranoj. Pranoj vetëm nga them, po të pranoj vetëm nga them, po më pështyn fytyrë më. Këtu nuk guxon t'i thosh Brikenës diçka sepse do të thotë vetëm babai dhe nëna. Po ku ka këtu për bab, ai kena lënë jashtë këto gjëra. Mos i përfshi fare. Mos i përfshi fare, flasim për situatën aty, po të prek vetëm marrëdhënien, po të prek konfidencën e marrëdhënies tonë, po të pres, po të prek shumë gjëra të tjera. Asnjëherë familje dhe mos ma përfshi fare. Mos ma përfshi fare. Dhe as minimumi i edukatës personale që ka njeriu vetë, elementarja, kur unë kam ardhur këtu ti të injorosh dikë. Ja thash dhe Stenaldës të. Se e bëri kur vajta i bëra i pyetje dhe më dha dorën. Për ça? Për në marrëdhënie me ty me Stenaldën apo me Po, i bëra një pyetje për atë komentin që bëri për mua dhe që lidhi situatën time dhe të Stinës. Ama më dha dorën. Më dha dorën. Stenaldo është duke bërë mua këtë vëlla. Por ka vetëm një ndryshim. Stenaldo në fund ofendon të tjerët. Është kundër të gjithëve. Dhe më dha dorën. Ja thash. Nuk e di o vlla, ose e kam keqkuptuar unë këtë gjën, ose s'jam unë për këtë gjën, ose nuk e di. Si s'je ti për këtë gjën? Je dhe ç'ke me atë punë. E Eugene që sa erdhi, e bëri tjetrin. Po ça bën o? E mua e bën këto o! E... Ndoshta... Një të njëjtin. 4 ditë.